Vërfacioni zyrtar të lartë institucione publik, bëhet fjalë për Besnik Bislimej, zemës kryeministri i qeverisë, po ashtu kryeministri dhe një deputet i rrallë nga rrallët e vendosit, të cilët kanë përdorur epitete dhe në konotacion negativ kanë njollosur familjen Harizi, se duhet ditur se përdorimi i shprehjes ofenduese fyse me terminologji kriminale nuk njihet në kod dhe në literaturë. Andaj ne si avokat, unë nuk e kam parë të arsyeshme që dikush ta ketë komoditetin as më tepër në qeveri, sepse në mbledhjen e qeverisë diskutojnë plane shtetërore afatgjate, aty është ke shpëtuar edhe etika e postit të cilën përfaqësojnë dhe familja Sarizi ka ndonjë epitet negativ dhe vetë të quajturit një personi kriminal, kjo na shtyn që ta bëjmë pa dinë, sepse këtë na garanton ligji civil, sepse aty familja Sarizi gjatë seancave gjyqësore të cilat do të marrë, ne sigurisht gjatë provave do ta provojmë me fakte se këto gjëra janë shumë të qarta, janë fakte konkrete dhe sigurisht nëpërmjet ekspertizave të lëmizjes psikiatrike do të kërkojmë kompenzim. Këtu bëhet fjalë edhe për një avokat i cili ka njollosur familjen Harizi në një emision, një debat televiziv. Ai ka përdorur terminologji ofendime dhe po ashtu e ka quajtur kriminal, po është ka hyrë situatës më thellë, të cilën ne do të kërkojmë nga ana prokurorisë që të zbardhë edhe kjo çështje. Andaj në ditën e vim sigurisht do të dalim në seancë dhe do të presim një statifikacion të kompenzimit moral dhe material për familjen, po as më tepër ne kemi drejt që nëpërmjet kësaj padije të kërkojmë edhe të rreqen e fjalëve ofenduese fyse dhe familjes i kërkohet falje. Nga kush e keni marrë autorizimin? Autorizimin e ka marrë këtu nga vëllau i fatonit, tani më ndjer Artani. Artani neve na ka marrë autorizimin dhe Artani është ndier i ndinjuar dhe i fyer nga çësia në këtë mënyrë, sepse duhet ditur pavarësisht i dhe parësi se dikush i prakra një parti politike, ne gjithmonë zyrtar publik nuk duhet të jenë më të vëmendshëm gjatë diskursit publik, sepse ata përfaqësojnë institucione shtetërore dhe gjithë qytetarët taksapagues, pavarësisht statusit, epitetit apo çfarë lloj ngjyre politike ka. E këtu qeveria nuk ka pasur drejtë të përdor dikon që ta quajë dikon kriminal. Absolut. Se s'paguhet gjoki me pore as kur gjë. Avokati. Po, kjo kompenzim? Mu më vret që kjo më shumë ti. Që au kalëzaj këtu? Janë fakte dëshmit. Po, ku e kë... Mu më vret mas shumë të që kë. Që u dollë ka deklaru, e dio në kush e ka vro, Rusin. Nuk e ka vro fatën a i rizi ka thonë, po e dio në. E që këtu të menon përgjësi, kush është a i person që ka vro Rusin. E vlovi jam i mojti që i 20 vjetë burg. Mas i 20 vjetë e po delë këpë thetë, e dio në kush e ka vro. E këtë do të menohë përgjësi para shteti, para tonëve. E ju më shef. Andaj ne kemi pa të arsyeshme që nëpërmjet rrugëve më shumë nuk kam unë absolut. Nëpërmjet rrugëve gjyqësore me padi, me parashtrim mjete juridike, ne do të kërkojmë që të ndreqë dinitetet dhe autoritetit i familjes Harizi dhe personat e cilët kanë fyer të marrin përgjegjësi penale juridike, po edhe të jenë pjesë e objektit të padive të parashtruara ku ata do të kenë statusin e të paditurit në gjyq, në seanca gjyqësore. Kush është deputeti, më fal? Që keni deputeti të apostrofuar si në prova në rrjetet sociale, kemi deputetin nga rrallët e lëvizjes së vendosur Arbërregja. Është ai i cili hap tazin në rrjetet sociale, qoftë sigurisht nëpërmjet rrjetit të Facebookut, në postimin e tij ka përdorur epitete negative pa ja lënë dikujt, sepse duhet ditur se fatoni Harizi është i respektuar në shoqëri dhe gëzon popularitet. Dhe pikërisht kjo na ka shtyrë neve se secili qytetar ka të drejtë të mbrohet dhe u të shtrojë padi, sepse këtë na garanton ligji mbi fyrjen dhe shpifjen, të cilin duhet ta përdorë çdo qytetar, pavarësisht familjes së tij. Po, në mes të tyre, po jo në këtë mjet të formës të padis, të cilin do të pashtojmë, sepse konsiderojmë se ministresha ulshu në teoritë konspirative që nuk i takon asaj, se ministresha duhet të jetë më kujdesshme gjatë çësjes me diskursin me publikun. Andaj ditët vim sigurisht do të pashtohet edhe padia ndaj saj, kuptim të zbardhë fakse në çfarë drejtimi i ka dhënë kësaj çësje me teori konspirative për çështën e fatorisë. Është ai avokati Gazem Talila i cili ka dalur në një emision dhe ka theksuar faktet të cilat duhet t'i provojë në gjyq dhe duhet t'i argumentoj se vetë tani më u deklarua edhe vëllai i fatonit Artani, ai është i ndinjuar dhe kërkon ballafaqim në procedurë gjyqësore që t'i mbulojë gjitha me fakte dhe të zbulohet e vërteta se çka ka ndodhur me rastin e vrasjes të ashtu quajtur të ushtarit rus gjatë viteve më parë. Jo, ne kemi zgjetur rrugën e gjyqësore dhe kemi drejt të kërkojmë që nëpërmjet gjykatës dhe provave të zbulohen gjërat dhe të provohet e vërteta ose e kundërta e asaj, andaj ne do të kërkojmë gjatë gjykatës që nëpërmjet provave të zbardhë e vërteta. Po lëvizun lirë se un nuk kam probleme me shtetamin kurrë,
As me Gjermani s'kam kurgjë, absolut. Unë me Gjermani jem doli lirë komplet. Nuk kam kur farë vej për kur farë seni. No. E Kosova ka thirë institucionet? Jo, jo, për këtë... Për këtë... S'ka thirë mu, as njo, s'm kanë thirë. Oke, okay, arsye që kanë që deri të padia përmendët epitetet që i keni dëgju para shumë? Po qito janë, qito e që janë të e që kriminel, qito sene, për qa me që unë i njerë kriminel? A i s'ka bo krime? A të që quet një njerë kriminel? Nuk alëzu. Një njerë kriminel quet, kur ba masakra, prej në grauet mi, a i quet kriminel. Jo tash veç ju ik pe burgi, e quni kriminel, e quni. Se pavarësisht statusit se çdo person mund të jetë objekt i procedurave, qoftë i paraburgosur, qoftë nevojë të dënimit, edhe personat e tillë me konventa të Evropës. Po nuk ka bëvë për kriminale. Kuzojnë të drejtat të trajtimit të drejtëshëm fizik moral. Atë prit. Çka ka? Faleminderit. Fal. Po. Ne, faleminderit. Skemi. Ka vepra penale. Se na të vepra penale. Ka bëvë vepra penale. Kriminal më çujt. Atë. Më çujt kriminal. Do të më myt grohat mi për më qëtë kriminal. Do të...